Në panajirin e 27 të librit promovohen si shkrimtar dhe dy gazetarët e Euronews Albania. Gazetarët Genci Frashëri me librin Rrethana të gabuara dhe Alice Taylor me veprën 250 aventura vinë për publikun shqiptar për të informacionit të ditës. Ka qenë një dëshirë e hershme ime për të shkruar një libër. Kam testuar disa mënyra për botimin e tij, përfshirë ato online. Por në fund vendosa të sjell në shqip. Ajo që tregon libri është që e keqja ndodhet një hap larg nesh dhe në takon neve të vendosim se si të përballemi me të, ose se si të distancohemi prej saj. Sapo kam përfunduar vëllimin e dytë me të njëjtët personazhe dhe shpresoj që vitin e ardhshëm ta konkretizojmë. Sakaq Alice Taylor, ndërsa foli për eksperiencën e saj në vendin tonë dhe për planet e veprave të tjera, tregoi se 20% nga shitja e çdo libri do të shkojë për bamirësi. Okay, librin tim ka 250 aventura, po në fakt kam një listë me më shumë nga 1000 aventura. Po jo vetëm aventura, do të thënë është experience, pikë për kulturë, historinë, vendi, njerëz, art, kulturë, etnografi, për të gjitha. Edhe un kam një ide, do të bëj një enciklopedi, do të thënë minimum 4 libri për Shqipëri. Është një pikë shumë e importante. Librin tim 20% nga çmimi është për bamirësi. Gjithashtu, gazetari Lavdrim Lita sjell librin e tij Jean Monnet për të njohur publikun shqiptar me ideatorin dhe shtetarin e parë të Europës së Bashkuar. Shumë njerëz harrojnë që qëndron një personazh si Jean Monnet, një person i cili besonte tek ndryshimi dhe tek dalje nga kriza. Ai thoshte që për të dalë nga një krizë duhet ndryshosh rrethanat e krizës. Që do thotë Qymyri dhe Çelikun gjatë luftës dy botërore ishin dy lëndët e para për të bërë tanqe, topa dhe për të luftuar midis popujve. Ai vendosi të bashkonte këta dy lëndë të para me një autoritet të lartë mbi kombëtar, që është sot Komisioni Evropian, dhe të menaxhoheshin nga gjithë shtetet anëtare. Ka qenë një dhuratë që kemi dashur t'i bëjmë shqiptarve, sepse nuk e kemi bërë për të bërë para, por e kemi bërë për të dhënë një kontribut, dhe ambasadori e ka përqafuar këtë ide që edhe shqiptarët e Kosovës kanë librin e tyre të njohin Jean Monnet